Podrem duosa, si pregatiti dhe të molurisa, se të jash i thojmë, dikus se të jash, dikus të molures, e i kam zi me qumsht, e urizin, edhe shqeqerin, tri barbëri nuk kanë shumë këto, për 15 minuta zihen, edhe na bofshin mirë. Se të jash jo shumë i mirë, dikush i tha të molures, vende vende i thojnë të molures, vende vende se të jash. Na boftë mirë, na boftë mirë, se të jashe, ashtë shumë i mirë. Το στάκι τα κόντουσι. Ουτσιτσι.